Projekti për zhvillimin urban të zonës pra në artificial vion të prodhoj polemika në distancë mes përfajsuese televizijës socialiste për integrim në një rënan dhe pronarve të trualit, zhvilluesve të projektit e organizatorve të konkursit në anën tjetër. Një përfajsi e këture të fundit ka dalë një konferencë për shtyp, duke akuzuar kreun e lësë smeta për spekulim. Projekti nuk prek kopshtin botanik të tiranës, për kundrazi a i shton dhe përmirson ndjeshëm si e gjelbra për rreth Projekti nuk prek terene sportive dhe kreative në zonë, projekti nuk prek parkun e liqenit, por shtrihet në një fush prom private ku sot hidhen me turina. Në rrasë se politika do të vazhdoj këtë proces të dezinformimi, rezervojmë të drejten të përshkallzojmë reagimin ton edhe në instancat kompetente ligjore për të denoncur akuzat dhe shpifjet për punën ton dhe duke kërkuar dhe shpërlimin moral. Si pas Elban Musojnësit, studio holandese fituese e se e projekti do të përshtas atës sa më mirë me nevojat e qytetit për zhvillim urban si pas standarteve europiane. Por lësë ka reaguar sërish për atë që e tilson masakër betonizuese të tiranës. Sakerën, Petrit Vasili ofroj argumenta tirana, që si pasi të regunë si gjithë shka në shfutë një marveshje Rama Berisha për përfitim personal. Do veprim është kryer duke pasur një konsensus dhe një paregjikim ligjor të qartë nga dyshe Rama Berisha, sepse të gjitha veprimet e ndodhura kanë të bëjnë me objekte për cilat ka pasur për nges ligjore të paka përcyshme dhe për cilat nuk mund të ndërmeri do të asin dhe tyrë projektimi apo dhe prim tjetër. Lese iftoj qytetarën të reagojnë për të pengurat të që u cilsua, shqitje dhe shkatrimi kësaj zonët rëndësishme të tiranës.